Prej 30 vitesh dhjetra familje në fshatin Bardha i vuajnë mungesën e infrastrukturës rrugore. Rruga në këtë fshat është tërësisht e amortizuar. Banorët tregojnë se nuk është investuar asnjëherë në këtë rrugë, pavarësisht kërkesave që kanë bërë ndër vite ndaj institucioneve përgjegjëse. Kena 30 vjetë si ja kërkujmë bashkisë komunës, edhe nuk kanë vulluar asi herën dhe. Tu ashtë problem, si dimnit për laqe për balt për fmi që i shkujnë shkullë, ashtu edhe ma kesh është në verë për i pluhnit, me ratërujme me kalur për i pluhnit që i ka kja rruga. Sikur me kanë në thusenat ardhën tunë në këtë vend, jo vend ali nuk ashtë vulluar kur i herë. Asi herë, kur vjen funi i kilometrë për i shkodet, nuk vend dorë në këtë vend. Ka kohë vite, asë një investim zero. Zbohë gjo, kam shku i ditë në bashki para 2 muaj kja punë, edhe më tha e grytë me shkru emri, po shkru emri thëmën, e shkru emri të të marim telefon. Marim telefon vitin tjetër. Jo është e patë rrungën që si ishtë anë nëjna, skandalus, a kemë përnë që he, nuk shkon ma keqë, ma makinë e cëpë marim borë. Takset një për një. Ku janë të kushkojnë të investime, që më duhet mu? Banorët tonë se e kanë marrë vetëm premtime boshe dhe me tani, pasi kjo zonë është lënë arres nga institucionet përgjegjëse. Premtime boshe, asisen, kanë orë dhe kanë po, ose edhe se kanë po edhe hiq, as ju interesen hiq, për ba me kënë gjo një rrugë e male që kanë lëvërti shteti, për me mush gjepat e bojnë vrapë. Po këtë rrugë i kilometrë lërgë qytetit të njësë në interesën, thëtë për mje e bëthet, kështë që në alonë mëzë. Kur vjen fushata, ta vjen vrapë, mje bëthet, na kanë premtu kur ka kanë fushata, edhe kur jenë funi kanë thënë, sa të krymë votimet, na vim ju shtërëjmë, ata kanë të në fjallë boshe, fjallë veç me të marrën e ta vota edhe me ikë në punë vetë. Na kanë premtu, këta me thënë drejten, edhe për votime, mos votime, na kanë premtu, edhe këtë djali i komunës, në rrugë në matë parë, që i dhëtë bëhën, në rrëthina, s'po thamë se rruga parë, po në matë parë dhëtë bëhën, kja tha. I ditë më tha që ka dali problem tjetër, po që amërë, nuk është në hipotekë të rruga juaj. Mos kanë bënë një plan që më nashmong më në një skret, po nuk kanë hipotekë kja rrugë, edhe kja rrugë ka kënë rrugë, 100 vjeqëore një kja, edhe rruga që ka kënë me dalë të fermentimi dikur. Po në stëna më, stëna asë punësim, asë gjohën, ndër një, rrugën të në mështi. Banorët tregojnë se disa herë kanë kryer investime në rrugë me të ardhurat të tyre, pasi televizësh në këtë rrugë është e të vështirë si gjatë stinës së dimrit, po ashtu edhe gjatë verës për shkak të prezencës së madhe të pluhurit.